do ta mbosht Amerikën. Po, Parandeshës, unë e pash këtë debatën politik që u bo me atë kartonin e kuq, po. Edhe fuqin e presidentit Trump, dikur mendoj që mundet edhe rezultatin kështu me... Po se ka thirë me njës lojnë në përvillimin. E pash atë farë debatin politik, po unë besoj që Amerika me qatë ekip që ka, unë besoj që mjaftu shumë ka arrit, po i kishku shumë a shumë Amerikës me qenë ndoshta në gjysmë finale, për shkak edhe si bashkë organizator, edhe për nga ana e empatisë, po mendoj na me qefi këshëm po dhe në finale krejt. Po dhe ka luajtur mirë lojat e tjera. Ka pas një ekip shumë të mirë, ka pas ekipin shumë dinamik. Thash qëto ekipet për cilat na nuk kem pas pritje, më kanë befasu shumë, edhe ju kanë kriju probleme shumë ekipeve edhe kombëtare që kanë një traditë shumë matë madhe, edhe matë lashtë. Kështu që Amerika ka pas një ekip shumë të mirë. Belgjika po më ka befasu, do më thonë edhe me krasim, me lojnë krasim me kampionatet e tjera. Herën e kalume ka pas dresën ma të mirë, e lojnë ma të keqe, kësaj radhe dresën e kishë ma të keq, e lojnë shumë ma të mirë. Okej. Prof, eliminimi i Amerikës?